Kur shkruante për Hoxha Tasinin, Sami Frashëri e cilësonte si një prej njerëzve më të mëdhenj, që me vëshërsi i lindin shekujt dhe epokat. Dhe kur këto mendime vinin prej tij, dëshmia e madhështisë së një figure me reformën e saj të plot. Hoxha Tasini ishte i tillë, i rrallë për nga vlera që transmetonte, por edhe nga puna e gjatë, jo vetëm e lidhur me çështjen kombëtare, por edhe me dije në tërsi. Kjo sepse Hoxha Tasin ishte fizikant, astronom, matematicien, filozof e me radhë. Ende shumë mistere e rrethojnë jetën e tij, ashtu si vendpreja që ende dhe sot nuk është mundur të gjendet, apo shumë vepra e punime që ju zhduken në shtëpinë ku kaloi ditët e fundit të jetës. Por cila është jeta e Hoxha Tasin? Nga lindja në fshatin Ninat të kazas së Filatit në Çamëri, tek zhvendosja në Shkodër e më pas në Stamboll. Lidhja me lëvizjen kombëtare shqiptare. Krijimi i alfabetit, sakrificat dhe vëshërsitë e shumta. Si u emërua në krye të Universitetit të Stambollit, kthimi në Shqipëri, pjesëmarrja në organizime, madje edhe në betejë. Do të cilëm jetën e Hoxha Tasin, pa dyshim një prej dietarve më të shquar, më të jashtëzakonshëm të historisë shqiptare. Në këtë fshat jo larg Konispolit, rreth 20 kilometra, në 1811, lindi Hoxha Tasin, që në moshë të njom, ai u kultivua me dijen, sepse babai i tij ishte një njeri fort i shkolluar, i cili, siç dokumentohet, ka shërbyer si kadi në disa zona të Perandorisë Osmane. Kjo është arsyeja për cilën një prijes i njohur për kohën e kërkoi Osman Efendiun, babain e Hoxha Tasinit, si këshilltarin e tij më të afërt. Familja u zhvendos në Shkodër. Babai Hoxha Tasinit, edhe ai kishte studiuar në Stamboll. Kishte studiuar për teologji, po atje ishte kriteri i arsimit, shkoi për teologji dhe në atë universitet kishte fakultetin e tjetër fakultet. Dhe Osmani, babai Hoxha Tasinit, studioi për drejtësi. Edhe erdi në Shqipëri, erdi i mbushur me dije, me kulturë, me gjitha, dhe Mustafa Pashbushati nga Shkodra e merë si këshilltarin e tia. Mustafa Pashbushatliu ishte një prijes i fuqishëm, i fundmi i dinastisë Bushatlinjve, që drejtuan për plot 74 vjet, pashallëkun e Shkodrës. Nuk dihet saktësisht se në cilin vit familja Osmanit u zhvendos në Shkodër, por si pas të dhënave, Hoxha Tasin ka qenë ende fëmi. Hoxha Tasin e atëre ishte i vogël, s'kishte filluar asas shkollën, unë 7 vjeqa, 8, nuk di ta them me saktësi se kur Osmani ka qenë tek Mustafa Pashbushati, por Osmani duke qenë njeri i mbushur me dije, me gjutë huaja, ja dha djalit tia, ja dha Hoxha Tasinit. Veç mësimeve që Hoxha Tasin mori në medresen e Shkodrës, i ati i mësoj edhe persishten, arabishten, osmanlishten, madje edhe frëngjishten. Me gjitha të, e gjithë pjesa e fëmirisë të tim bete disi erët, sepse dokumentat mungojnë. Shkollimin a i e vjojnë në Stamboll, ku pati për mësues një prej dietarve të njohur të kohës në Perandorinë Osmane, Mustafa Efendi Vidin Li. Nga këtu, rrugtimi jetës së tij bëhet më i qartë mes dokumentave. Ajo që ne do shohim tek Hoxha Tasini e kemi në dy aspekte. Në të parë nga ana filozofike, trajtimi filozofik i tematikës që i ka marrë në shqyrtim,
Dhe nga anë tjetër kemi që shumë i dhën mbas shkencave të natyrës, sidomos mbas astronomisë. Doli i suksesshëm dhe mbas i mbaroi me nota jashtëzakonisht mira, i dhan titullin Tahsin. Kështu që Tahsin nuk është as emri i tij, as mbiemri i tij, po është titull vlerësues, siç ka Shemsheddin Samiu. Dhe sa mbaroi shkollën, ata e mbajtën pedagog për të dhënë mësim. Në fëmiria i quaj Hasan, ndërsa familja e ka marrë mbiemrin Hoxha, për shkak se shumica e pararendësve kanë studiuar për teologji. Kjo është arsyeja, si shtekson Manushaqi Alili, që një pjesë të gjatë ja ka kushtuar këtyre studimeve, për të cilën edhe zona në fshat ku ata jetonin, identifikon emërtime si Bregu i Hoxhajve, Mani i Hoxhajve, e kështu me radhë. Pas marrjes së titullit vlerësues Tahsin, ai u njoh si Hoxha Tahsin, fatideshi që përveç se emër, pasi përfundoi studimet, ai të merrte edhe titullin Hoxha, që do të thotë profesor. Hasan ka qenë djush i tij, prandaj ja ka vënë babai emri. Por ambi emri vjesh për para emrit dhe u quajt Hoxha Hasan. Kur doli i shkëlqyr në shkollë, ju dhe Hoxha Hasan Tahsin. Dhe të gjitha veprat e tija, po të shikosh, janë Hoxha Tahsin. Kemi dy shkore të ti në Paris, në vitin 1856 del vendimi për të dërguar në Paris persona të arsimuar, që të marin eksperiencë dhe të vinë në shtetin Osman për të hapur një fakultet të shkencave të natyrës. Kreu fakultetin e parë, bashkë me shokun e tija, me Sabitin, dhe u këthyë në Stambol. A i vazhdoj punën, Hoxha Tahsin i kërkoj që të shkonte dhe një herë tjetër, por që të shkonte dhe një herë tjetër për studime, duhet kishte danën financiare. Dhe prandaj, a i mori një detyr imam në ambasadën në Turke në Paris, dhe bëri dhe fakultetin e dytë. Si pas dokumentacionit atë që fa ne hasim, dhe thua që ka mbaruar madje dy doktoratura në Francë, në Paris, në Universitetin e Sorbonit. Hasan Tahsini ka mbaruar edhe për shkenca eksakte, për matematikë, për shkenca të tjera eksakte, por edhe për shkenca sociale, kryesisht i fokusuar në psikologji. Jemi në vitet 1860 dhe Hoxha Tahsin ka dy fakultetet përfunduara në Universitetin e Sorbonës, në Francë, një prej më të njohurve në Europë. Kaq mjafton për të kuptuar qartas i nivelin e tij dhe kjo sigurisht do t'i sjell emërimin në një pozicion mjaft të rëndësishëm për kohën. Arsimi i lartë në Paris mendohet se i ka zgjatur Hoxha Tahsinit rreth 12 vjet. Në Stambolla i kthehet në 1869 për të vendosur në krye të një universiteti. Në këto kushte pra Hasan Tahsini ju propozua që të merte ose të ishte rektori i parë, ose drejtor që u eshin në atë kohë, i universitetit të sapo hapur të Stambolit, Darul Funun, si që quaj pra vëndi i shkencave. Hasan Tahsini si detyrë të ti, kishte me thëmë për të marë, për të ngritur anën administrative të shkollës, dhe për të formuar mundësinë që të jepeshin lëndët e shkencave të natyrës, ose shkencat eksakte, që të mileve. Vetë më shumë ishte përqendruar të matematika dhe të astronomia. Më gjithë se mund të themi që Hoxha Tahsin ka qenë shumë gjithë përfshirës. Ishte nga dijetarët më të shquar të Stambolit të asaj kohë, dhe duke qenë se ishte një njeri, një punëtori palodhur i dijes, nuk donë të t'ja dinë të asë për sakrifica, për privacione. Të gjithë dokumentat, studimet apo të dhënat e kohës, e cilësojnë jo pa qëllim Hoxha Tahsinin, si gjithë përfshirës, sepse a i krijoi një emër ndër më të rëndësishmit e të respektuarit në Stambol, jo vetëm në shkencat e natyrës, por edhe në filozofi, letërsi, gjuhësi, teologji e përkthim. Hoxha Tahsin ishte i tillë,
edhe pse detyrën në krye të Universitetit Stambollit e mbajti vetëm për rreth një vit. Kjo, për shkak të ideve fort përparimtare të tij, që kundështohen nga një grup me mendime konservatore. Ishte shumë e vimshme për të, se nuk arriti që të vinte ato mendimet, ato dëshirat që kishte për arsimin. Atëherë ngeli keq pa punë dhe shumë afër universitetit, shumë afër, ishte një ndërtesë e braktisur, ka qenë shkolla e qijimi 871-in, 73-in, po ishte komplet e kështu, atje u strehua. Kur Asan Tasini është shkëputur nga shkolla, një nga nëmpucit Osman i ka dhënë mundësinë që të qëndroj në një shkollë filore, një shkollë fëmijësh. Është shkolla ndodhet pranë prefekturës së sotme të Stambollit. Një godinë dy kaqe e vogël, këtu i dha mundësinë që edhe të qëndronte, edhe të mund të jepte mësim. Këtu ka qenë edhe qendra ku mbilleshin shqiptarët. Ai vendoset shpejt mes grupit të parë të rilindasve, me Naum Veqil Harxhin, Jeronim Deradën e më pas, Konstantin Kristoforidhin, Zef Jubanin, Pashko Vasën e të tjerë. Hoxha Tahsin, me njerë pas largimit si rektori Universitetit Stambollit, pavarësisht vëshirësive të mëdha ekonomike, u zhvendos vetëm pak mëtej. A ju strehua, në një godinë të vjetër, jo thjesht për të banuar, për mbi të gjitha, për të hapur një tjetër shkollë, shumë të veçantë, prej së cilës kaluan mjaft figurat e njohura. E ndërtoj dhe e ktheu në një mini universitet. Pse them mini universitet? Sepse atje erdhën shumë të rinj, shqiptar, turq, të huaj, dhe mirën mësime, do më thënë, ato mësime që do t'jepte në universitet, aq sa mundesh, ja jepte këtyre nxënësve. Shumë nga shkencëtarët e kohës ose studiosit Osman kanë qenë nxënës të Hoxha Tahsinit. Dhe një nga të themi të rëndësishmit, Nedim Febziu, studius, tregon që Asan Tahsini në shpinë e vetë, pra të shkolla, kishte krijuar edhe një qendër astronomie. Thuhet se frashërlind kanë ndjekur orë mësimore në shkollën e Hoxha Tahsinit, po kështu edhe Ismail Qemali. Në fakt ishin shumë fëmijë shqiptarë të moshave të ndryshme që morën prej dijeve të tij. Shtëpia u kthye në një qendër të vërtet ku debatoheshin mendime për të ardhmen e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Atë ne e gjejm në përbërje të elitës intelektuale kombëtare në aksionet e saj për një ringjallje të Shqipërisë, për një ringjallje kulturore, sepse rilindasit ju e dini që mendonin se pa një arsimim të popullsisë, pa vrar ignorancën dhe prapambetjen që stërmundon të popullin shqiptar, nuk mund të bëhej fjalë për program televizijës kombëtare, nuk mund të bëhej fjalë për përvetësim të këtij programi nga populli i thjeshtë. Asan Tahsini mund të themi që është baba i shpirtëror i rilindjes së shqiptar, sepse ai ishte mësuesi i Ismail Qemalit, i vëllezër Frashëri, i Kristoforillit, i Jani Vretos, i shumë personalitete të tjera rilindjes shqiptar që tashmë jetonin dhe punonin në Stamboll. Përveç kësaj, Hoxha Tahsini u muar shumë me studime. Astronomia që ishte lënda e tia ma e pëthe me gjuhon. Dhe filloj të shkruaj, edhe ka botuar. Unë i ka botuar në ato tre librat e mija, veprën e psikologjisë, që ka qenë një nga veprat e para që është botuar në Turqi për këto temë, për vlerën e ajrit dhe të ujit, për krijimin, në më janë tre vepra që i ka botuar në volumin e parë. E gjejmë thash në vitet 50, tentuan bashkë me të tjerë patriot të krijojnë një shoqëri për kulturore, kombëtare. Natyrisht, kushtet ishin të tilla që nuk u lejuan, u përtërin këto përpjekje në vitet 60, ku përsëri Hasan Tahsini ishte në ballë të kësaj lufte,
për të krijuar një shoqëri të tillë. Hoxha Tasini ka jetuar në kushte jashtëzakonisht të vështira ekonomike, për arsye se edhe ato pak lehtë që mirte, ai blente me libra, dhe thotë Sami Frashëri. Hoxha Tasini ka punuar, thoshte, ka shkruar, ka studiuar, dhe zinte gjumi me libër në dorë. Dhe shumë herë, thotë, e shuan teorin me bukë me djathë. Pavarësisht pengesave për të krijuar një shoqëri shqiptare, gjërat ndryshuan pas 1870-s. Është kjo periudha, kur Hoxha Tasin jo vetëm bërë një alfabet të tijin për gjuhën shqipe, për të cilën kishte nisur të punonte shumë më herët, por kërkoi ta përhapte këtë kudo, edhe në trojet shqiptare. Ai qëndroi mendimit se shqipja duhet të shkruhej me një alfabet të veçantë. Një alfabet që nisi ta përhapte dendur kryesisht në jug të Shqipërisë, por edhe në Shkodër e qytete të tjera të rëndësishme. Profesor i njohur, gjuhëtari Tomor Osmani, ka theksuar se Hoxha Tahsin ka qenë pjesëmarrës i rregullt në diskutimet, mbledhjet e organizimet e shumëta që janë realizuar në Stambol, ma dje shpesh në shtëpinë e tij, me synim zgjidhjen e çështjes së alfabetit të gjuhës shqipe. E po kështu, kontributi i tij cilësohet edhe më i rëndësishëm, sako u rendit si hartues i një alfabeti të veçantë. Qëndrimi i Hoxha Tasinit lidhur me këtë çështje mund të kuptohet lehtësisht përmes një shkrimi të rrallë që ai ka shkruar në atë kohë. Ky shkrim është shpluhur dhe botuar në Shqipëri shumë kohë më pas, në vitin 1978. Por si shpreh Hoxha Tasin për gjuhën dhe alfabetin shqip? Po të mos krijojmë një alfabet për një gjuhë që të jetë për këtë shekull i përshtatshëm, i sigurt, i sakt dhe imbrojtur nga ndikimet politike, shkronjat në të do duken si të huaja, dhe kështu nuk do t'i dhe mundur të përfitojmë atë që dëshirojmë. Sa do që janë të vogla si komba e milingonës, shkronjat janë arma më e fuqishme për parimi dhe dituris. Prandaj, ti pranosh ato pa treguar kujdes të veçant, është më e dëmshme se të zgjidhësh një armë, pa e provuar të luftosh me të. Pra, Hoxha Tasini ishte ai që imkoj me dëshurin për atë dëon duke e bërë të ditur që edhe shqiptarët, si çdo kom tjetër, e kanë të drejtën për të patur një shtetëtyrën, duke i mbledhur pra edhe gjitha vilajetet, katër vilajetet në një shtet të paktën autonom, ku të kenë edhe shqiptarët të drejtët e tyre si çdo kom tjetër. Në vitet 70, 73, 74 dhe kulmoj me lidhje shqiptare të Prizrenit, Hoxha Tasin e gjejmë në trojet shqiptare, në Filat, në Ninat, në gjithë hapsinë shqiptare, por dhe në Berat, edhe në Shkodër, në Dibër, doan, për të marrë pjesë aktivisht në lëvizjen kombëtare shqiptare. Si pas historianit të ndjer Hasan Kaleshi, ka të dhëna fare të qarta se Hoxha Tasin, përgatitja edhe një abetare, por e cila ende deri më sot, nuk është gjetur. Sigurisht, kjo punë dendur me karakter kombëtar nuk mund të mos binte në sy të autoriteteve të kohës. Vështirë të ndash Hoxha Tasinin shkencëtar, dietar i shquar, hartues i alfabetës së gjuhës shqipe, psikolog, nga Tasini vëmendtar, i cili dhe u burgos për programet që bënte për çështjen e organizimit të kryengritjes armatosur për çrimin e trojes shqiptare. Dhe me Naim Frashën, i cili në këtë kohë ishte edhe në punës në doganën e Sarandës, a i zhvilloi një vizitë të përbashkët në zonën e jugut, në Konispol, në vendlidhjen e ti, ku shpëndan edhe abetaren e ti, dhe fillon edhe mësimet e para të gjuhës shqipe me anë të kësaj abetare. Abetare e ti arrin deri në Kosovë, pra pas një shtrirë të gjerë. Hoxha Tasin krijoi lidhje të forta në shumë zona të Shqipërisë, jo vetëm me Frashërlind, por në Berat,
qëndroi tek patrioti Jorgji Karbunara, në Tiranë tek Sej Toptani, në Shkodër tek Zefju Bani, Isuf Tabaku e mjaft patriot të tjerë. Në kujtimet e devishimës, aty del që Hasan Tasini, mbasi hiqet nga posti i detyrës drejtori i shkollës, kthehet në vendlindje dhe këtu kemi një urdhëres të valiut Tianin, si cili kërkon arrestimin e tij. Është arrestohet dhe sillet në Stamboll, për shkak sepse po e ndikon negativisht njerëzit përreth. Nuk i pet shumë në detaje. Njeriu kryesor që ndërhyn tek autoritetet për të liruar Hoxha Tasinin nga burgu në Stamboll është Ismail Qemali. Sigurisht, shumë të dhëna mungojnë apo janë pak të njohura. Megjithatë, ndërhyrja e djalit nga Vlora, që asa kohë po ngjiste me shpejtësi shkallët e karrierës në Perandorinë Osmane, ka qenë përcaktuese. Ishte periudha kur troje shqiptarë rrezikoshin nga aneksimi nga veriu nga serbët dhe malazezët nga jugu nga grekët. Dhe Hasan Tasini shëtiti gjithë Shamrin, edhe Shqiprin, dhe në biseda me qytetarët, nxisht ata për të organizuar në një kryengritje. Hoxha Tasin do të ishte një ndër figurat qendrore, të ati që u njoh gjerësisht si Komiteti i Stambollit, i themeluar në 18 dhjetorin e vitit 1877. Hoxha Tasin u zgjodh në komisionin e ngushtë prej 7 vetësh, i përbër veç tij nga Sami Frashri, Jani Vreto, Pashko Vasa, Koto Hoxhi, Ibrahim Bërzeshta dhe Said Toptani. Ai propozoi një alfabet bashkë me të tjerë sigurisht, sepse lufta për alfabetin mori sidomos tekst të veçantë në vitet e lidhjes prizonit. Pra, në vitin 78 u bën përpjekje serioze nga dietar të tillë si Hasan Tasini, si Sami Frashëri, Pashko Vasa, Jani Vreto e të tjerë, për të sjellë në dritë një alfabet të njësuar kombëtar. Pas diskutimesh e debatesh të shumta, komisioni mes katër alfabetëve të paraqitur miratoi projektin e Sami Frashërit, apo atë që u njohën atko si alfabeti i Stambollit. Projektet e tjera, mes të cilave edhe ai Hoxha Tasinit, nuk u pranuan për arsye të ndryshme. Hoxha Tasini ishte për krijimin e një alfabeti krejt të veçantë të Shqipes dhe i qëndroi kësaj përpjekjeje. Por ju e dini që në vitet 78-79 ka pasur një debat midis elitës intelektuale shqiptare, ku një rol themelor luanin vëllezërit Frashëri dhe sidomos Sami Frashëri, dhe nuk u pranua ideja për shkak të vështirësive teknike që paraqiste një alfabet i veçantë i Shqipes. Dhe në fund fare, ky ishte më i moshuari i të gjithë këtyre, ngrihet dhe flet dhe ka një fjalë shumë të bukur që ka shkruar Jani Vretua në libret e tij, në kujtimet e tij, dhe thot: ne thot jemi një komp i veçantë, thot. Jemi një komp i veçantë dhe duhet kemi një gjuhë të veçantë dhe duhet kemi një alfabet të veçantë. Hoxha Tasin, si shtregojnë dokumentat, nuk qëndroi vetëm tek dija, tek pena dhe arsimi, por përkundrazi, në një moment shumë delikat, u rendit ndër organizatorët e mbrojtjes me armë të territoreve të jugut të Shqipërisë. Pikërisht këtu, në kështjellën e Lëkursit, shumë afër Sarandës. Ushtarë të mobilizuar grek, me në krye oficer grek dhe me armatime të rënda, erën dhe pushtuan Lëkursin, ngritën Lëkurs flamurin grek, Sarandë dhe gjithë hidrelandin e vetë.
në këto situatat vështira, Hasan Tasini mobilizoi rreth 1000 forca vullnetare. Krerë të shumë qetash nga Çamëria, Labëria e Deri Bregu, u bashkuan me njëherë për të shliruar Lëkursin dhe të gjithë zonën për rreth. Këngët popullore përmendin mjafre i luftëtarve që daluan në luftën e ashpër, që zgjati nga 27 shkurti, deri në 4 marsin e vitit 1878. Mes tyre është kapedani njohur nga qeparoj Sokrat Leka, Idriza Lidhima e Rakip Gjoçaj nga Zhulati, Bako Çarçani nga Fushbardha, luftëtarët nga Lazarati, Fterra, Vlora, Gjirokastra e Delvina. Forcat greke u thyen dhe 155 tyre u detyruan të kthehen në Korfus. Pra ky është një moment që grekrit donin ta bënin fakt kryer pushtimin e Epirit para se të mbledhësh konferencës dhe të nënshkruaj traktatin e Stefanit. Roli o Gjatasini dhe Abedin Pashdinos dokumentohet si shumë i rëndësishëm në thyerjen e këtij sulmi të ushtrisë greke, që synonte të shtrihej në të gjithë jugun e Shqipërisë. Jemi vetëm pak javë para organizimit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Hoxha Tasin është pjesëmarrës në të gjitha kuvendet dhe mbledhjet e realizuara në jug të vendit për të zgjedhur delegatët që do të merrnin pjesë në këtë organizim historik. Ka mendime të ndryshme. Unë kam gjetur në kam materiale këtu që ky jo vetëm ka marrë pjesë në lidhjen e Prizrenit, ka përgatitur një material për disa tema, për disa teza për lidhjen e Prizrenit. Nëse pjesëmarrja e tij në lidhjen shqiptare të Prizrenit ka sjellë mendime të ndryshme dhe për një pjesë mbetet e mirëgullt, Hoxha Tasin renditet ndër organizatorët e kuvendit të Prevezës së bashku me Abdyl Frashrin, Abedin Pashdinon e të tjerë në janarin e 1879. Në këtë kuvend u kundërshtua çdo projekt i fuqive të mëdha për t'i dorëzuar këtë qytet të rëndësishëm të Çamërisë, shtetit grek. Duhet kujtuar se aso kohë Preveza ishte një ndër kryeqendrat e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në të njëjtin vit, 1879, Hoxha Tasin ishte mes grupit themelues të shoqërisë të shtypurit të shkronjave shqip, ku bënin pjesë disa ndër personalitetet më të njohura shqiptare. Ka mendime se Hoxha Tasin ka marrë pjesë një vit më vonë në 1880 edhe në kuvendin e Frashërit, ku krerët e zonave të ndryshme të Shqipërisë diskutuan për mbrojtjen e trojeve shqiptare. Hasan Tasini ka drejtuar një revistë në këtë kohë në Stamboll dhe pas mbylljes së kësaj reviste, me përkesimin e shëndetit të tij, ai vazhdon botimin e artikujve të shkruar nga ai në një revistë tjetër me një pseudonim Ismuri, duke qenë se ishte Ismur pra në këtë kohë. Janë muajt e fundit të jetës së tij, kur pavarësisht sëmundjes së tuberkulozit, ai përpiqej në vazhdimsi të përkushtohej shkrimeve të ndryshme në disa nga revistat e kohës. E gjithë jeta e tij ishte lidhur me dijen, përkushtimin ndaj punës dhe mbigjithçka, çështjen kombëtare. Numri i botimeve është aq i madh sa është e pamundur të përmblidhen. Ato janë jo thjesht vepra, por edhe studime e shkrime të fushave të ndryshme. Hoxha Tasin ishte një dietar i për masave të jashtëzakonshme. E ndoshta kjo është arsyeja që pasi mbylli syt në trekorikun e vitit 1881 në Stamboll, diçka e çuditshme ndodhi me studimet e dokumentat e tij. Sipas të dhënave gjithçka u zhduk. U zhdukën informacione, dokumenta, dorëshkrime të ndryshme. Nuk u shkatruan, nuk u dogjën, por thjesht dikush i rëmbeu. Kam një të dhënë kur ka vdekur Hoxha Tasini, ka shkuar i vëllai i tij bashkë me nipin, kanë shkuar në Stamboll për të marrë çfarë ka mbetur dhe çdo gjë ishte marrë nga të tjerët, nuk ishte më tek shtëpia e tij. Vetëm tre gjëra mundën të sjellin. Me difrashin shkruan në këtë shkrimin
që ka botuar në revistën Minerva në 1934, thot me qënë se Hoxha Tahsini, thot, nuk ishte, thot, trashgjimtar pasardës, thot, kush mundi, thot, grabiti, thot. Të gjitha, libra, shkresat, që ka patur të pabotuar, të gjitha ishin marë. Me ne nuk e dim se kush i ka marë, ku kanë shkuar, nuk e mjasin të dhenë. Manusha Qalili, shumë herë ka u thuar drejt Stambollit, me shpresën për të gjetur edhe vend preje në Hoxha Tahsinit. Por teksa vendi ku është kryer ceremonia mortore, është i njohur në Erenkoj, se çfarë ka ndodhur më pas me vendprejen e tij. Kjo nuk dihet. Por është një poet i jashtëzakonshëm që ka qenë që është quajtur Shakespeare i Turqisë, Abdul Hak Hamiti, që ka qenë nxënës i Hoxha Tahsinit, ai ka bërë një poem shumë të bukur pas vdekjes së Hoxha Tahsinit. Edhe këtë do ta botoj, edhe thotë që kush mundi, thot, hynë të i viziton dhe, thot, dhe mirë të nga një material të Hoxha Tahsini, thot. Dhe a ishte, a i zëmërgjerë, thosht, kërë kupton dhe thoshte, ka patur nevoj më shumë se unë, prandaj e ka marë materialin. Nëse vërtet vendpreja Hoxha Tahsinit ka humbur, atëherë janë autoritetet ato që duhet të kërkojnë zyrtarisht se ku ajo ndodhet. Është detyrim ndaj kontributit të ti, historisë, trashëgimisë, kulturës, dhe identitetit ton kombëtar. Manusha Qalili, prej kohësh është përpjekur të rrjedhëzoj veprat, shkrimet, gjurmët e lëna pas nga Hoxha Tahsin, edhe pse ky duhet ishte një detyrim i autoriteteve. Ka ende shumë të pathëna, të panjohura, mistere. Figura Hoxha Tahsinit pret të shfaqet e plot në madhështinë e saj, sepse vërtet Hoxha Tahsin është një figurë madhështore, një figurë e jashtëzakonshme e historisë sonë kombëtare. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.